Jemi rikthy bashkë në studio, e tani jemi në pjesën e fundit, por jo më pak të rëndësishme, sepse tani e ftuara jon, jam shumë e sigurt Granit që do ta bëj tërmet. Tamani për shtatët ajo këngat e bën kjo çika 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 nëse. E mirë po. E suksesshme po. E madhe po. Po mirë dhe balë. Single. Mos e lavdro se e dim që e ki shoqe tash. Wallahi si më të po për shoqe po për një me meriton. E meriton tash le në mund t'jap komplimente. Okay, hajde. Një nga vajzat më të bukura të ekranit, nga modele, një aktore shumë e suksesshme, Bile Bile e sfiduar edhe në Turqi në një trek shumë të egër, a? Besoj tani e kanë qartë shikues se për kë bëhet fjalë, për një super bukuroshe me muzikë e pishim. Arbnora Ademaj. Nuk e tash rastisht se do na e bëj tërmet, o Granit, 2 metra grua. Nuk e ta single Arbnora, nuk e di, ai mori kompetencat e tua, do na e tregoj Arbnora është single. Unë realisht nuk sa për informacion, unë nuk jam të fol me Norën, na e na prish. Ka që një kohë të gjatë. Kështu që i bjen unë me ju ndrejsh. Po, për arsye. Po, bën ju ajni mirë, kreqë shene. Prit një aty vjeti, ajni mirë, urime për emisionin. Sta pranoj se ka ardhur thatë. Alla mirë e kishtë të Arbnora, është e vërtej që jeni prishk ta dita ma rolin biletrin në fund të misonit ju ndreqi. Problemin më të madhë me Norën e kam që nuk kam shansë me taku. Sa më thëtë që ljusë shkëm Prishtinë, sa më thëtë në Turqi, sa më thëtë në gjirimet serialit, sa më thëtë në takim, sa më thëtë biznes. A e lodhë, a dinë munaj, a era, jo. Ja, vetë mu lodhë nuk di. Duket se Nora, jashtë modestis, është e vetë mja mis në Kosovë, që ende vazhdoj të bëj tërmet edhe bëmë. Kjo është dëshmija, po e shojim edhe në studio, s'kemi nevoj me full shumë. Dukë se që kur ora po të mungon sonte, sot Arbnora. Që së më tregu. Pjesën tjetër e ki. E kisha marrë me vete, se tri kur ora i ka. Mashallah. Jo, me thonë drejten, unë jam natyrë që nuk di me mundo, nuk di me ndajt në një vend. Nështë ta kur e shë në i periud që nuk po merëm konkretisht me diçka, më do këtë vetja si kur e pa dërshme, po, që ka të ndodhë i mu, dhe me tonë edhe patë s'patë gjithmonë gjej mënyra me sfidu vetën edhe nuk e dua zonën e rahatis fare. Dhe me thonë, në moment që jem zonën e rahatis, prapë lypi diçka me sfidu vetën, me shku, me kërku, ndërshta edhe diçka shumë vështirë, por që kjo më jep adrenalin, më jep diçka që dumi me sfidu vetën, dhe ndërshta gjatë jetës, sa ma shumë që punën, sa ma shumë që ki sukses, atër ambicit gjithmonë shtohen, që kur kam fillu diçka, kom thonë, po, une po mojsha. A, mujta këto, po, muj edhe këto. Pse s'moj. Edhe për këta arsye nuk jom dalë asë njëherë, dhe nuk do të dalëm, re Granit, mushën matë mirë, qike re. E vërti. Nash, po, qysh me ndajt e shpia. Gjusa, aty qëfar befasine, e qëfar befasire do e kemi pas pak. Sepse sonë dhe do të bëjmë dasëm. Super befasit. Kemi një surprizë për Norën, veç po të paralajmëraj. Pas pak. Po të paralajmëraj. Granit, duha të them një gjë interesante, sepse Arbnora është nga ato vajzat gratë, që i ka thy ato stereotipet bjonde, jo e menqër, jo inteligente. Mduke t'i ka i ka lanë mbra pak të stereotipet. Falësho që janë ma e mira. Ma e meqëmja. Ma e shoj virusin Arbnora, se di që donë shumë njësa edhe onë me të pru. Edhe unë e du shumë edhe na kemi një raport shumë mirë, nga njerë edhe prëlohemi, nuk është e këna vetë. Tëndohet e kretë mitësit matë mira, kjo është editur. Por unë e mendoj që ndoshta vitet fundit, mund të flasë me shumë kompetencër që femrat shqiptare me të vërtit kanë thy tabu, me të vërtit po i shojmë sukses shumë në gjdo sferë të jetës, edhe mendoj që... Dhe jo vetëm të bukra, jo vetëm Barbie kukula, por edhe shumë të menqura në fushat ndryshme. Një shpërtimi ashtë zakon shumë i vajzave dhe grave shqiptare. Po, e kam thënë, ndoshta vajzat shqiptare gjithmonë, ndoshta femrat e bukra kanë qenë cak i njerëzve, gjithmonë gjerat e bukra janë cak i njerëzve. Gjithmonë shkon me këput ljule në bukur, nuk shkon me këput kaktusin. Edhe ndoshta duke qenë që janë martu, kanë kryu ndoshta familje, ose
ku e diunë se që kanë vendu smitën e tyre, atëhere nuk është se kemi i po shumë. Edhe kjo ka qenë, do shta shkryua jo bindja që femrat e bugra nuk janë të menqëra. Kështu që sët, falë zotit, kemi shumë mundësi, shkollem, avancem, edhe kemi arrit me bindë, edhe kemi arrit edhe anë burrore me i bindë, edhe me u tregu me sukseshme se burrat në shumë sferat të ndryshme. Edhe më ndoj që kjo është një përparsi edhe dita ditës normalisht që ne po ecim edhe une sot më ndoj që çdo femër që dëshiron me arrit një, dëshiron me punu, sot i ka gjitha mundësit. Une nuk jam pro e këtyre gjërave, ndoshta që shumë po diskutohen, jo po ndaluhen femrat, jo kjo se ajo, vetëm te adën, dhe me thonë sot i ki të gjitha mundësit. Nuk ka ma që jo po e ndalin, jo kjo ajo, nëse ti dënë, kemi gjetë alternativat e tua me qene zoja vetës, se në momentin ti, kur je zoja vetës, ti ki lirin në dorën të ndë. Pastaj, ndoshta, përshkak që shumë njerëz qufë meshkuj, qufë femra, nuk e zgjedhim me punu, nuk e zgjedhim me marë rrisqet e jetës, atër i zgjedhim njërat ma të leta me najtë shpia dhe me i fajsu të tjeret. Kështu që ti, kur punan, angazhohë, shumë besoj që sët... Nuk ka nevoj për arsyetime, jam plotësisht dhe akord. Në shumë intervista tuat, kemi dëgju që, do më thona, ke të regu procedurën e qështu e zgjedh mes, pas taj qështu e ke vazhdua këtërimin e gjitha. Po më po du me të pyjtë disë shka tjetër. Në moshën shumë tre, kur për herë të parë ke dalë në skenë dhe ke fitu, ke marë titullin e më të bukurës. Cila ka qenë problemi ytë mëj madhë pasi që e ke marë kurorën e më të bukurës? Në qka e përbalë, me qenë se rukëtimin thashe kemi dëgju, po qka ka qenë e përbalëja e norës sfida jote kryesore pas kurorës? Kur kom dalë mes, dështë ta kam qenë shumeri i granet 16 vjetë edhe ndështë as vetë nuk e kom ditë rëndësine fort kurores edhe qka o bona, përveç asaj që wow, unë e mora një titull, wow, po kokna e bukur, kjo ka qenë se ma herët nuk është që i kom po vetën me atësy, duke qenë një zonë të shkollës, një vajtë shumë e thjeshtë, ndështëta për herët parë në taka, kom hypë një të ndime. Po kush ka qenë shtytë, jarë mënora me intereson personi parë që me qenë se e te nuk ke qenë gato vajzat që ke pas shumë besim të te pamjë ujte. Kush ka qenë personi parë që të ka ta në arbënora, ti duesh me marë pjesë në mes? Kam qenë shkullë të mesme në gjimnaz, në pej, edhe një nga vajzat që ndështëta sa ta ta duha ta falenderaj, ka qenë Mimoza Blokaj, një vajz një shmes nga peja dhe ka qenë pjesë organizimit të mis pejes edhe njëtë në kur nga ka ushtrua si meje. Se da jo ka qenë njëtë në kur në gjimnaz. Edhe duke shku në shkollë, më shenë një vajz dhe gatë, e hollë edhe dhëtë. Arbënora të të pëmajt, mis peja dhe pëse s'po vjenë ti me marë pjesë? Ta shku më jo në përmes, për shkua më në atë mu doka, anë e kamizet e lemë me marë pjesë. Po, në vetë veti, o filloj me më hikë shtu pak vetë janë qefë, ade në mora, bre, vetë se një ofirë, një gjithë ka. Ka një qëka këtu. Edhe normalisht, pas ta e kom diskutu me familjen, edhe familja, vlaj malë, si të mos ka qeni shtysë shumë i malë për mu, edhe po shka, pëse mos me provu. Paragjykimet kanë qenë granit, veç se shkova, u zgjodha edhe, ka qenë shumë i madhë për i rethi tem, duke di që në familjen tonë atë ko, asë kusht nuk ka dalë. Edhe të qenë një vajzë për i katundit ri, për i një katundit, pak kanë qenë skeptik edhe, e di që njën nga komentet nga rethi, aty ka qenë, na i ka marë ftyrën se ka dalë desh televizor, ka dalë bikine, ka pas shumë komentet, tila që ndështë amë kanë lëndu në atë kohë, se në atë moshë nuk është qëne, e kom ditë këto thashëtheme, të sfidat edhe pastaj, duke po vetën, se ti faktikisht nuk e din endë rëndësine asoj kurora ati titulli, nuk e din endë se qëfar përret pas asoj pas titër. Shohi njerëzit, ose qëfar sfida kanë me mpritë, këto ide nuk e kom pas, unë e fore, së kam qenë, dhe me thonë shumë aurë. Rreta. Edhe kur hasë pastaj në paragjykime, në thashëtheme, në shumë gjana, të randa që ti asë imaginon jetën të andë, dhe që jo që me imendu, pas asë që thuan ato fjallë, normalisht ka qenë pak e fështirë, dheri sa jam adaptu, dheri sa jam kuptu botën, pak jetën. Me një farë forme të kanë kryqzu, do më thonë përshkak të kurorës në këtë rast. Po. Do më thonë komentet
në edhe kena një shprej, ato e në analizë. Në mes në një kontent bukurie, përmendi Arbnora me bikine, nuk është se si popull kemi qenë të përgatitur me pa një femën dhe gjatë. Jo, në të përgatit jemi kosh, falë me pa. Granit, kam dëgju veqë edhe këtë ma konfirmat që në Kosovë femnat dhe gratë matë bukra jonë pejanet. A është e vërtet kjo? Kështu kam dëgju, nuk e di me të nime. Pa, është qka më përzisë? Shumë. Të shumë janë, studio. Falim dirit, pejanijet për vajzat bukra dhe ndoshta miset, më shumë të që ka ndalë miset, janë nga peja, nga rethi i pejes atë, edhe ndoshta ujë, ajri, bre, bjesh, këta jo. Qka keni aty, natyra, qanë që ju bon, ka që të mira. Ajri. Ujë, ajri, natyra, bjesh që i kemi, ndoshta... Kër të rritësh një frim nartë pasër, natyrë, normalisht që... Ndikon. Po e shuojmë që ka ndiku. Êshtë për të të vëndër vite. Po të përkallëj dhe me një tem tjetër, me qenë se unë pak jo mi rezervum në pytje, për shka këtë micis. E di, falim derit. Ja ke të vëndë topi këte. Fat për mu që po me full pak ma shumë, se zakonisht duhet me full uftë. Po dhe me të një apë shumë, së të shumë. Në regullim. Këtë me tre të heke. Nor, je vajza e parë, shqiptarja e parë që ke thy kufit, ke kalu edhe në Turqi me sukseset e tua. Sukseset e tua e kemi parë edhe në Radio Televizionin 21 duke u shfaqur seriali, për du me të pytë për një pjesë tjetër të kjo rukëtimi ytë. Në momentin kër Nora është nisë për Turqi, kuptohet që ka pas edhe shumë asë i mesaje mësqiandra me syqelj. Lekto, palavra, hajde, ren, hajde, ti u bone, e komente, e komente, e komente të ndryshme. Qka ju kishë thonë gjithë këtyre komenteve, Arbnora më fëtëf të nëzetë këto momente? Granit, ko marë atë shumë komente tila, atë shumë talje, ndoshta kur kom dojnë fillim, vëtë që e kom përmenë që do t'jem pjesë e një film i fillimesh në Turqi, ka qenë habet shme në vend që me marë support, në përgjësim kanë talë njerëzit. Po pëse me ndonë Arbnora që ka ndodhë ka shumë kryqëzime, themi? Pëse na si popull jemi të prirë me paradjiku pa i pa sukseset? Sepse normalisht për krejt njerëzit ka qenë e pa besushme, duke ditë që Turqia nuk përveç që është një treg mbi 85 milion banorë tani, po serialit të Turqis janë edhe në shumë shtetën, me thone kanë pështu edhe botën, duke di që tash seriali Kërë Kajatlar është në bitë 30 shtetet botës, edhe në fillimisht ka qenë e pabesushme për njerëzit se si ka mundësi me shku prej Kosove, nuk i e përgaditur për atreg, edhe ka qenë gjithmonë këj paradgjykimi, komanë komitë nga me të dryshmet, ajo që ka mund t'ju them granetone të gjithë atyre sët, shikoj një serialin, shikoj një suksesin tim, edhe besoni në andrat e juve, besoni në vetë vetën të anë, keni godzim me marë hapa, që ndoshta për shumë këndë mund duken të pa kapë shumë mirë, po unë kam besu në vetën time, unë kam besu në andrën time, dhe nuk jam dalë, kështu që ka qenë shumë e vështirë, ka qenë shumë sfiduse, me fillu një jetë. Duat të ndalëm të gjuha, Nora, sa e ke pas të vështirë gjuha në Turqi, me mësu përsa ko e ke mësu? Shumë vështirë, unë e rreth 3 muaj kam qenë e kurs intenzive dhe kam arrit me shkru, me full, me mësu. Se nuk është shumë gjuhet tjeshtë, në fakt, gjuha turke. Normalisht, jo rrjedh shumë me full, mirë, po kam arrit me full edhe me qenë pjesë një seriali që kemi qenë gjithë dhe ditë në kanal dhe të Turqisë edhe nuk ka qenë as pak, sepse me e letë, me fillu një jetë prej zeros, sese unë në Turqi jam një shkurt një huaj, nuk jam as kush me thonë drejtë, një piku në deti, edhe me fillu një jetë nga zero nuk ka qenë e letë, duke di që unë këto e kisha ndërtu një jetë, e kisha një biznes në Tiranë, e kisha një punë në televizion, gogja një rati me jetën ti, me këta tash nuk e du rati, duke dalë për i kësaj zonës, po edhe me marë sfida. A me ndonë që ka vlejt për të largu nga kretë sukseset që ke lanë mrapa për në Turqi. Mendojnë se ja ka vlejt dhe mendojnë se janë realizu gjithë ato priqëmërit e tuat mbrenshme të cilat i ke pas? Realisht ka qenë, synimi kryesor ka qenë me depërtu në tregun tërkë të serialeve edhe të filmave. Këtë ja kam dalë, normalisht që tani kom shumë pun para vetës, sepse kjo është vetëm një hap që e kemi bërë, kom filma në ardhje, kom projekte të tjera që pres me u realizu edhe... Që ka bënë në Turqi që tashtë?
Së para një dy dite e këtë. Se i dhe. Qa, për të ajmi? Qka, qka, qa. Redëm i dite, ja. Redëm i dite, ja. Arvnora për më interesuar. Se në kërën, nuk më të regon cilin, qka ka ndodhë, qka pozijet atje. Sepse këm pa edhe postime me Irselin, Irseli është një ndër menagjerët Arvnorës, ishe u takove, ka fillu diçka, apo... Normalisht po pres me fillu një film, po pres një serial, kështu që veç po e pres kohen. Pra ka diçka? Diçka e ri po vjen sërish në Turqi? Jo, ne thash, kam shumë projekte. Kë ka qenë veç fillimi edhe nuk duhet mund dalë. Tash kemi synimet e tjera, kemi planet e tjera. Edhe kjo ka qenë ca ku jem që me dëpërtu atje pastaj. Gjithë të vujtë, gjithë të sfida, kur jëmë fëtu edhe ko marë qëmimin se aktorja më e mirë e huaj e vitit në Turqi, jëmë emocionu shumë, nuk kom qajt për një moment edhe kom thonë, shiaj e se e ke meritu. Dhe ta mamë përgjitë e dur për krejt ata që të para gjyku e krygjzu me komitën. Me të vërtet, Graniti ka qenë pjesë kër e kemi gjeru serialin, ka qenë disa dit në gjerime, edhe ka pasë sa shumë e vështirë, ka pasë momente që nështë kom qajtë, mëra pa kamerave, kom shillatë dhe kom dalë në gjerim, sepse më ka dukë shumë e vështirë, apo moj mja dalë, asë po moj. E njerë të gjanë Arvnora nuk është se i shohen, pra ndaj edhe gjykojë, nuk ishte të sakripica. Vetë ata që kanë qenë prapa me e dinë sa ka qenë e vështirë, edhe kom pasë frikë normalisht me lujtë për kra yjeve, për kra njerëzve që kanë lujtë me djetra, qindra, seriale, filma, normalisht nuk ka qenë e letë. Por, mendoj që duke më sëndalë, duke punu, kam arritë një fëmirë. Jam gogja e lumë për këtë pjesë edhe... Për du me thonë edhe një përshëndetje këto momente, edhe për mikun tonë të përbashkët, a i që, më thonë, i ka qëndru njëndër, sepse ka shumë, Selimin, këto momente, se sarë përmendë të Turqia, për që më delë Selimin për para? Absolutisht, Selim Qerga, miku im, është si një vlaj i imi, edhe ka qenë gjithmonë, se me thonë, dur për dore, kemi kam njën i tjetërin, edhe kemi synu drejt Turqis, normalisht aj rrugën e Turqis më ka bo më atlet, ndështë ta mështishtë aj, nuk e di sada, do të ta kisha këtë, këtë sukses, sepse duke pas dimin e ti, duke pas gjithë gjëmë atlet, që aje di gjuën, e njefë Stambolën, e njefë Turqin shumë mirë, edhe falë menagjerit e mërësil që Irsel që vetë, është që jemi një grop, një tim, si me thonë edhe nuk kemi ndalë, kemi punu fort, ndërshtanë dhe njerës e pak të njëtë që kanë besu mu, janë këta dy njerës që kanë besu mu, Selimi dhe Irseli, edhe kemi qo edhe kemi dëpërtu, kështu që sot gëgja jemi të lumë tërë edhe ata, ndërshtanë dëshira me ma dhe imja ka qenë që ata mi bo krenuar, sepse shumë pak njerës këmë pasu afë vetës që kanë besu mu. E me shpërbli besimin atyre që... Besoj e ka qenë përgjëci e madhe. Po edhe vazhdoj me qëndru shumë për kranjeri tjetërit vite e vite me ratë. Edhe një pytje për jetën private, me qenë se mori kompetenca granit, ma hape rrugën, ma hape rrugën, jo, ka me pytje. Ta është single, unë janë ndërprejta aty, Arvnora, si është e mundur një femën ka që bukur, e sukseshme, e panvarur, me biznes, me krejt mirat, me pakjall, me qenë single... Unë nuk tu për bona që nuk për dëgjej pytjen. Këthe wane. Se ta në mbet më përgjit. Po flasim në dyja. Shene, a i një mi, krej. Apo ndoshta dhe si e single, po granitin a ka gënyu. Mund tjetë edhe kjo, granit? Unë për momentin jam si detektor. Moment që rrënë me pipi. Okej, vazhdo me moj që atërojë. Gënje, në fajtë. Okej, po e kërrujtë e pyrkja. Si është emocionalisht për momentet të përnora? Unë jam shumë lumë tërë me vetët ti, me jetët ti, me gjërat që më rëthojnë dhe... Po prisim, bret, këqyrim, në shta bëhet mirë. Endes ka dalë dikush mja vjetë zemrën, Arvnorës, a? Në shta bëhet mirë. Granit, dhe një ashtë. Granit është më katë këto gjenet bukra, mos me pas ardhës, a? Bebusha, bebusha. Sof mi ki qëfmi pas? Pak hajgare, po jam vetëm.
Edhe përgjigjen tha jo. Të ardhmen, po po. Ah, sa fëmijë pesë. Kur të që martosh, pesë. Pesë. Bravo. E tani, kalojmë të seriali O Samir, që vjen në version të ri, me qenë se ka qenë një nga serialet që ka bu revolucion në trojët shqiptare. Armënorën e gjejmë në rolin e moderatores, modele, aktore, tani edhe si moderatore. Si po e gjejmë vete në këtë rol, Armënora, dhe pse mendon që të kam patë përshtatshme në këtë rol konkretisht ty? Duke ditë që une kam qenë edhe prezentuse ma herët në televizionet tona edhe mi kanë gërshëtu shumë bukur edhe aktrimin edhe moderimin në një pun të vetë, si me thonë, edhe në këtë serial e kom gjithë vetën shumë mirë, ma kanë zhjetë një karakter shumë të mirë, një të në kohë përves prezentimit, ne kemi edhe aktrimin, ironizimin, por që jam shumë i lumtur që jam pjesë këti projekti, sepse duke ditë që seriali O Samir vazhdan të mbetet edhe tash është pëlqyer jashtëzakonisht shumë, prej një matë mirëve që është realizua dhe kom besu në ekipe, në produksionin që realizën këtë projekt, në njerë që punojnë me aktorët e cilët jemi të punu, janë aktorë jashtëzakonisht shumë të mirë edhe jam shumë e kënaqër me gjithë këtë ekipë. Edhe nga Maqedonia kemi aktorë shumë të mirë në serial, jashtëzakonisht edhe njerës të mirë edhe aktorë shumë profesionistë. Duke qenë pjesë e këti kasti, këti rrethi, normalisht që duke mungu edhe skena shqiptare, sepse një kod gjatë më ra me u shkëput, atër vendosa më rikthy për 3 muaj me qëndru këto, dhe pas taj normalisht që do të vazhdoj me projekte. Me projekte tjera, hajde. U afro graniti. Unë afro afro dhe me së me thonë diska. Hajde, granit. Me qëse në shumë intervista, jo, në shumë intervista kemi folë, realisht kemi folë në damas. Unë vetëm po e them vetëm një fjallë. Atëherë kur jeta pa drejtësisht në goditi, dhe isha në shok dhomë për 5 orë, pa vedije, ka qenë Armënora e gjithë më ka lëshu dora mesë edhe një sekundë. Ka nejtë me mu prej sekundit parë dhe në sekundin e fundit në emergjensë mbi kokën të. Wow, sa më bërë. Bukur. Më bërë. Thank you. Ne jena godit bashkë. Në ka shkirë kjerë sa për informacion dëve. Ka qenë qertë granit në studio. E kam përmend, ka qenë njëra prej momente më të vështira një të në time. Nuk e di, kër e kom pa granit, e ndurë të mija, pa vedije, komplet me gjak, e di që në rrugën bë ka qenë, që bërtima ime e ka që pesh atyën, edhe nuk disha që ka me bo në atë momente, por që falë zotin në kanë dimu disa njerës, që sot nuk i di ende kush kanë qenë, por që me i falenderu publikesht, në kanë marë, në kanë dërgu në mërgjendë, edhe falë zotin sot është shëndashe mire. Që qëre kemi si mola, ka një të një shala, edhe qoftë e kalume, po mësyshi bre në kanë falë, që sa i bukoj. Bukoj është. Edhe e kapi mësyshi djallin. Se apëshe. Nërë, para se me vazhdu me lojen e parë, une e kom një pytje, me qenë se jemi me që dhe sekretet tona shpesher, jo shpesher, për në 95% raste vjen sekrete, nuk i shfaqim. Une e kom një pytje për Armënorën. Sekret ose jo sekret? Që ta kemi të qartë na. Kjo është sekret, do më thonë, së është diqka sekret, po është një moment fani i mitësis tonë. Okej. Që i ki pun të me në ljarëse? Me kon? E në ljarëse, ma qi të enve. Okej. Unë e shumë mirë. I qaj pun të shpizë. Po nuk është që nuk punaj, mëse po i poshtë. Apo folë, apo folë. Kjo i bje që nuk i bërë shumë pun të shpizë të atëra. Vesh një fjallë. Do me thonë, ishim në banes të norës, në shpi, edhe u zhumë më nxesë, edhe thashej, thasha, hekim të stojnë, thash ishtina në maqinë, thash norë, ku maqina? Tha, s'kam. Qysh s'kitën kjo shpinë, qysh atën? Sigur të ke qështë maqina. E gjeta, thash, që ku ka pasna? Po ku me pas ko Armënora dhe për për të shpinë? Edhe, ta sa të regoj pjesën tjetë, edhe i merë graniti, ishtin gjitha i në të maqinë, milo, edhe tash po fillojmë na, one kam qenë graniti blerona, dhe se dikush ka qenë prej shoqëris, edhe tash po fillojnë bënd të maqina, bënd e jenë raktak, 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 edhe o po qona, për një më mënd tash granet, e kështi miloami, thuj, thashe, që atë të shkash. E kuptojmë asë një orë kur të qenim.
edhe mos ma merr fytyrën kështu po po ni krit puni jo, po. Po mirë armur të lavdrum qaq shumë tash ishte momenti pak një diçka me të gjithë të furra të këto ma mirë po kalojmë me sensë morën e kena single. Dëgjoj, unë ndoshta në jetën time në përgjithësi kam qenë fëmijë për gdhëlur, kam qenë vetëm një vajzë në shtëpi, kështu nona, nuk është që më kalon shumë me bopunës. Një përshëndetje për nënën e Norës, për arsye për shembull, familja Norës jeton në Pej, edhe Nora qysh jena tonë të thret nënën e vet, i thotë që më ka marr mall, i thotë për një pite. Mas 3 ore pitja i vjen. Gati, ja? Po, do më thonë, e kanë ledhatu qatë shumë. E ledhatuara. Sa që... Shtë që... për këtë pjesë... Shtë kemi pasko shumë. Po, duke qenë e përgjelu për i familje, se sidomës për i nonës, për i nusëve, shpisë që i kemi, ndoshta jem shumë e fatë me familjen që e ka, me kemi një dashni shumë të madhe, kemi një raport shumë të mirë, edhe nënë të duash shumë, sepse zakonisht për foli për babën, ta një pimbet hatë, sot për me dozë të foli për nënën. Okej, Norë, me të nëse je single, unë thashtë të do të kemi dasëm, sepse sonte po vendosim që Arnora Demaj ta zgjedh fatin e jetës. Hajde për hajde. Dhe kemi zgjedhur disa nga artistët, dhe me njërin për këtyne po e bojmë Arnor një dejti sonte. Hajde ta shumë. Cilën kështë zgjedh me bo një dejt. I kemi zgjedh disa personaje, dy për e tyre po i shohim dënë gjënë dhe agon amika. Cilin për e vazhdojnë, cilin me e lërgu. Të nxonja shumë i ri për mu, kjo është në duke ti martum. Kumi ke gjitha? Po e nxëm që e në single, se kjo është pjesë e lojës. Ti divorcum, agon amiga, kështë që? Une, si artist, këngëtar për Peru, me kam shumë dëngjoni, edhe më pelqen shumë dëngjoni, por që nuk është për mu. Ju rej sukses. Përshëndesim dëngjoni. Gjitim agon amiga, na? Jo, jo, asë njerin. Jo, njonin, njonin dësh, pa tjetër. Po s'jo e për mu asë njoni, që ka me të bota. Po nuk e që një dejtër, Nora, nuk do të... A të kuptën një pësështën. Qa hekim këtë shpijan. Po mirë dhe se dashëria... Po e zjedhe njonin për me dal një darkë. Vëq darkë. Me u njoftu, së shpati të mu martu. Hajtë. Me cilin? Don Gjonin. Don Gjonin, largojmë... Agonin e... Agonin. Kalojmë tek fotografia të jetë. A nuk gjithë e matë bukurë. Mr. Bean apo Don John, një dark me Arbnorën. Kësë gjithë Nora? Mr. Bean-in bile keshë. Okej, këpi që e përcilim Don John-in, a? Mr. Bean-in me... Wow, tani? Po e shojë mozik? Këngëtar shumë i mirë, artist shumë i mirë, por që nuk është preferencat e mija si mashkull, vazhdojmë i stërbinën, leporitë që kjo, fani. Po të letja ka po Arjani dhe komplet regjia në këtë qaste. Wow! Fëll, fëll. Koko. Fëll, fëll. I martum po, i dashrum po, Arbnor, nuk e di. Një super aktor nga Turqia. Një super artist. Që mu zdi, su më do këtë. Arbnor, aty, fizikisht, në aparenci duket? Burak Özgjevit? Vëzë gjithë, Burak? Burak Özgjevit. Tashtu në njësë me bo pipipipi, në moment si që nuk jesin që. Jo, la për gjithë Burakon që tashtu. Okej. Tashtu. Geto Gjizi, apo Burak? Burak. Burak. Përshëndesim Getin, kalojmë tek fotografia tjetër. Butrinti. Dytë me bë filloj. Artist i mirë, por ja, jo të Buraku. E mbajnë Buraku. Se kesh budalën. Sot Norën, ka ora 20, 21. E kom takime. Po, po, takime. Faleminderit. Një majtë fjallë. Po, gjithë, unë atë. Nuk më interesan, por... Nuk është e pa mundur darka me Buraku në Arbnora. Vite më katë për bashkëshortën e ti, shala së përshë emisioni, pahria. Unë i këmë zjedhë dy lojë. E para është, po e sfidoj me qenë se e kom Norën. Një kesh, po e sfidoj kush po fitet. Ndërsa në lojën e dy, do t'i eshte edhe Rinori. Unë me Rinori, na? Rinor, bënu gati. Hajde, Arbnor, artë si vera. Êshtë loja me vezët, Arbnora. A du Dë më thonë loja është të thjeshtë, keme majtë me goja dhe keme valzu. Pas gjithë. Mira, ma si... Ta është gjithë mes. Veç, do të abojmë si me të ftuarit e tjerë, do të angacmoni pak një litrën, do të aleni rehat. Veç, sa të bëtë dhe muzika gati, varsish për muzikës. Nuk jam shumë e mirë me majtë, shumë.
Hajde vati. Hajde. Lima, lima, lima gishtin, mir po lunë makna se shpirtin. Lima, lima, lima gishtin, mir po lunë makna se shpirtin. Ata dora dhe granit. Arroba! Si jam sua, Granitur. Jo, gjithë se shumë e mirë. Pas jam e mirë. Ju dosh më mumë, a zupa ku përgaditur. Mirë dhe arbënora me taka. Ma bone, me hile ma bone. Ti ke pas edhe me silë këta, për humbje, po me qenë se nuk dhja mund është prej kësaj. O, mytë gashani. Gashanin. Qa ka e këtu e punu, punim dore, ruzëm ruz. Fjor, kjo është për ty. Tash, ndesh dhe të nora, ndesh rinore. Nëse e nora, atëre, nor, dilë këto, të kjo pjesa këto. Hajde. Mes. A të pjesë gashanin e raguzuar. Gashanin për e marim për si për me. Gasha. Me keq përdur pak fustan, me keq trajtu. Pak një muzik, dhe ta kemë rapa. Tre. Dë. Dë. Një. A bo si? Po, me. Hopa! E, për e granit. Hajde. Hajde. Deli për të komana. Deli për të komana. Hajde. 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 Një. Qyshtë do që spia, plak lët galët shpia. Qyshtë do që spia, plak lët. Këndojmë hish pandal, malëzë me sërta. Hajde shusia, ja është të kanit. Hajde Flora. Hajde me shosni, ok nëm bilbili, bisa ti. Sporim të së marnora, bashko në tërsi. Qyshe të në shosnia, plak let kallë shpia. Qyshe të në shosnia, plak let kallë shpia. Këndojmë i shpadaj, valzëj me sevda. Këndojmë i shpadaj, valzëj me sevda. Lugaliu Soben, bravo, fajmderit shumë. Fajmderit për këtë super. Ullemi, ullë, ullë, dhe ti se dhe po e përmbyllë me misionin. Dhe se e kolle. Arnor, asë e kolle, ullë, për shafak. Ja, granit jep nërë nuk ka pi. Kur të finat për slirë, na pëtë neve, se në. Krejt neja. Në kohën e lirë, në të shku këtë. 3 euro metri valzimit. Nërë, fajmderit. Ukri. Nërë, fajmderit shumë që ishe pjesë eftoftë në zetë, po bësë që ta bënëm edhe eftoftë në zetë. Falimderit, u knoqa shumë, për një moment arruva që jem në emision krejtë. Shalla se në bohur. Jo, jemi knoqë. E kemi shiju kështu pa borza, pa të klipë që thuni u knej. A ka shumë kështu jemi edhe për të shmerinu. Nuk dalojë. Se mu kujtua e thonë një e famë shumë. Ishte këtë jartë në të intervistë, shumë modeste, shumë e sinqertë, knaci për mua që pata rastin me të njoftë dhe në gjithë shmajat, ka që mundëm me të ta, në shpresoj do jarish krejt ato sukseset dhe synime që i ke. Falim derit, juve pun të mbarë shumë suksese, u knaqa, ju përgëzaj për emisionin. Ndo shtatë kësha dosh me avdo një kompliment, sepse po shkani shumë me një energi të mirë, po ju për cjeli dhe jam shumë e ljumë. Po në ato i si maca me bëjutë, super e një pa njëni tjetër. A më ndo shtatë kjo, po e bë një energi edhe me qenë ma ndryshën nga emisionat që jemi mësur të shojmë. Ta është të pëthuj se jemi bë gjitha shablan, kështu që ju përgëzaj shumë suksese, ty suksese në rrugën e këngës edhe të kënu zemra. Zërin shumë bukur. Na ke knatësat. Faim derit nora shumë, faim derit.